Ngjarje trondit se 62-vjeçari shqiptar masakron me thik nënën e tij. Një 62-vjeçar është vënë në pranga pasi akuzohet se ka vrar nënën e tij me thik. Sipas mediave lokale, mësohet se buri me inicialet IT, banues në Shkup, është përleshur me nënën e tij 84 vjeç me inicialet VT. Në shërë e sipër ai ka rëmbyer thikën dhe ka qelluar nënën e tij duke lënë të plagosur atë. E moshuar është dërguar në spital, por nuk u ka mbijetuar dot plagëve dhe ka ndruar jetë. 62-vjeçari është vënë në prangat e policisë. Është privuar nga liria IT, 62-vjeç nga Shkupi për shkak të dyshimit se ditën e djeshme rreth orës 6:30 të mëngjesit në shtëpinë e tij me një objekt të mprehtë i ka shkaktuar plagë nënës së tij, VT 84-vjeç nga Shkupi, ku më pas ka ndruar jetë. Shkruhet në njoftimin e policisë së Shkupit.